Mirë, zëtë sana, për ta mbyllur, Bashkimi Evropian së fundi ka kërkuar që tjetë kurtja ishtë të marë hapat e para për, për shtensionimin e situatës. A besoni se do tjetë mundur kjo nga Kryeministri i Kosovës? Momentalisht duket goxha e vështirë ngurësia e tij, në qoftë se ai merr garancat për shembull për sigurinë atje, po e kam edhe një frikë tjetër. Garanca mund të jetë që KFOR-i pastaj ta marr kontrollin në veri dhe prap do të ktheheshim në fuqizimin e rezolucës të 12.44 e cila deri tani ka qenë vetëm një formalitet. Për shkak se nga të rezolutë është në bëjt vetëm KFOR-i këtu. Do të thëtë në gjdo aspekt do të kemi një këthem mbrapa. A do të ndërmarë kurti këta hapa, apo jo, deri tani e kemi parës që kemi të bëjmë me një akter gogjat pa parashikushën politikë. Është shtirë të thuhet mirë, po duke parë deri tani se si ka funksionuar, më duket paksa e vështirë. Po atë do duhej të ndërmarë natyrisht që në këtë situatë mendoj që do të ishte pastaj nëse ndërmer një hap dhe ka një garancë nga Bashkia Ndërkombëtare, natyrisht do të ishte ai akteri i cili e qetëson situatën. Dhe në këtë njërë pastaj do të mund t'ja hodhë të topin Vučićit për të gjitha.